që ambasadorja Jurikim ka bërë deklaratën për mos bashkëpunim me nongratat, pra jo vetëm me Sali Berishën, por me të gjithë nongratat e tjerë, për tre kampionët elektoral të Edi Ramës. Nga burimet që kam unë, ambasadorja Jurikim nuk është e kënaqur me mbarbajtjen e zgjedhjeve, dhe këto ja ka shprehur një ministri të qeverisë Rama dy ditë më parë, ku ka thënë "We are not happy", pra ne nuk jemi të kënaqur me mbarbajtjen e zgjedhjeve dhe se si shkuan gjërat. Ata sidomos kanë parë që non gratat kanë pasur një rol aktiv në zgjedhje, jo vetëm rritja galopante e Tom Doshi, që unë e kam shpjeguar njëherë këtu në emisionin tuaj pse ndodh, pra për shkak të patronazhimit të kutisë votimit dhe përmes një aleance kuti me Partinë Socialiste, dhe tashmë ata janë në simbioz. Tom Doshi funksionon si krau politik i Edi Ramës në pjesën më të madhe të bashkive të Veriut. Pra nëse edhe shikoni marrjen e këshilltarëve në gjithë Shqipërinë, ai ka një predominancë në bashkitë e zonës Veriut, sepse kjo ndodh për shkak se sa më pak votues të ketë një bashki, aq më lart është e mundur të marrësh numra këshilltarësh bashkiak. Besoj me ambasadorin e ri që duhet të vi mbas 2 muajsh në Tiranë, mund kemi si them zhvillime të reja edhe në raport me pozicionin e qeverisë, sepse edhe vetë qeveria po përgatitet për ndryshime. Unë thash pak më parë që po flitet deri tani se do jenë 5 ministra të qeverisë që do të largohen, sepse e kanë kuptuar që